Skuadra Vllaznis akoma nuk ka një datë se kur do të nisë përgatitjet për sezonin e ri futbollistik deri në nisjen e kampionatit. Te kategorisë së parë duhen edhe 7 javë, ku kjo që bën tashmë të domosdoshme nisjen e punës, megjithatë para se skuadra të zbresë në fushën e stërvitjes, janë për të zgjidhur disa dileme të tjera, pikërisht ato të zgjidhjes administrative dhe trajnerit të ri. Të dy ata pritet mëron në ditët e fundit të kësaj jave, pikërisht pas përfundimit të mbledhjes së këshillit bashkiak, ku do miratohet një fund për ecurinë e mëtejshme të klubit, sapo të ndodhë jo. Pritet që stafi i ri të përcaktojë dhe listën e lojtarëve që do jenë pjesë e skuadrës në kampionat. Natinartshëm aktualisht në kontratë janë dy portierë Sherri dhe Selimaj, mbrojtësit Goca i Pjeshka, Gurishta, Marku dhe Ruçi. Mes fushohet Lika, Krimi, Tafili, Bardulla, por dhe futbollistë të tjerë. Këta mendohet të jenë baza kryesore e ekipit, ndërkohë që aty do ushtohen dhe futbollistë ardhur nga akademia, por edhe ndonjë tjetër që mund të vijë nga ekipe të tjera. Skuadra thuajse është, organika e saj mund të plotësohet me lojtarë të duhur. Megjithatë duhet zgjidhur dhe problemi i kontratave të këtyre futbollistëve, duke qenë se një kategori më poshtë kuptohet që prit të shoqërohet me një ulje të rrogave, por kjo ende nuk dihet nëse do pranohet apo jo nga lojtarët. Të gjitha këto dilema presin një përgjigje dhe ideja është që ato të zgjidhen sa më shpejt. Vllaznia e re duhet të nisë punën sa më shpejt për të arritur ndërtimin një skuadre solide, me të cilën në fund të sezonit të ringjitet sërish në kategorinë superiore.